Partia Demokratike ka akuzuar sot qeverin për vjedhje të votave të zgjedhjeve parlamentare duke mos e njohur kështu rezultatin e 25 prillit. Në një deklaratë për mediat, sekretari i përgjithshëm i PD-s Gazmend Bardhi akuzoi sot kryeministrin Edi Rama dhe ministren Belinda Balluku si personat në krye të operacionit kriminal të vjedhjes së zgjedhjeve duke përdorur legalizimet në këmbim të votave. Me foto dhe video, Bardhi ka prezantuar detaje nga grupi WhatsApp-it, ku pjesë është edhe këshilltarja e ministres Belinda Balluku, Laureta Omeri. Sipas Bardhit, vota për zgjedhjet jepet në këmbim të legalizimit të banesave. Prova tregojnë se si PS e pleje legalizimin në këmbim të votës. Në këtë bisedë ka detaje të ndërtesave dhe adresave përkatëse për të cilat shtabet elektorale të Partisë Socialiste urdhërojnë legalizimin e menjëhershëm para zgjedhjeve në këmbim të votës. Aty dalin në pa hartat e banesave emrat e punonjësve të administratës publike të vënë në shërbim të kësaj skeme kriminale të blerjes së votës, emrat e votuesve, por edhe shumë informacione të tjera, tha ndër të tjera Bardhi. Ky i fundit ka vijuar më tej me akuzat se prokuroria deri më tani nuk ka marrë asnjë hap për ta parandaluar duke provuar kështu shfrytëzimin e paligjshëm të burimeve shtetërore në interesa politike. Prokuroria nuk ka bërë asgjë as për ta ndaluar, as për ta parandaluar dhe as për ta ndëshkuar këtë skem të pastër kriminale të blerjes së votës në këmbim të legalizimit të banesës. Kjo është një provë flagrante që provon se si Edi Rama dhe Belinda Balluku janë në krye të operacionit kriminal të vjedhjes së zgjedhjeve, duke shkelur ligjin dhe duke përdorur burimet shtetërore për të deformuar vullnetin e qytetarëve dhe rezultatin e zgjedhjeve, vijoi më tej Bardhi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.